Pajtohem plotësisht miq me zotin Enver Hoxha për shtyrje të konventës së PDK-s. Nuk mund ta bëjnë për shembull Bedri Hamzën kryetar kukull. Po pra, kryetar kukull për 4-5 ditë, të cilin do të vazhdonin ta kontrollonin e dirigjonin nga mrapa grupi hajnave si Memli, Dadaraz, Uran Ismaili apo Abelar Tahiri. PDK ka nevojë për një kryetar për një me, për një kryetar të vërtet miq, që i ka durët e lira me marrë vendime strategjike dhe reformuese. Tash, apo doni reformë që siguron fitore ndaj Kurtit, apo doni me siguru prap humbje nga Kurti. Me kryetar kukull e me grupin e hajnave në krye, si Dadaraz, Urani, Abelardi, që dirigjojnë kryetarin nga mrapa, humbja nga Kurti është e sigurt, e kemi përjetu deri tash. 1,000,000% kemi humb zgjedhjet, pavarësisht se kush është kryetar, nëse në krye të partisë e mani Dadaraz, Uranin, Abelardin, Vlorën. Jam plak ta njerëz e kam plak partinë. Partia ka nevojë me orinu, e fitoria me Kurtin arrihet me djem me vajza treja, energjik, të pakorruptum, e me një kryetar të ri për gjithsesi me përvojë. Prandaj konventa PDK-s, nëse bëhet me ritëm të ngutshëm, rrezikon të shndrohet nga një proces demokratik në një formalitet të improvizuar. Një vendimarrje miq strategjike që përcakton kursin politik të partisë nuk mund të moralizohet për 4-5 ditë. Në afate kaq të kufizume, pa e cenu cilësinë e garës dhe autonominë e atyre që votojnë ka me qenë e pamundshme. Prandaj në çdo organizatë serioze, koha për debat, transparencë dhe konkurrencë programore është parakusht dhe jo luks. Kështu që vetëm një proces i hapur dhe gjithë përfshirës ju mundson atyre që kanë votu për kryetarin të vlerësojnë vizionet, alternativat, kapacitetet reale të kandidatëve, duke shmong perceptimin për skenar të paracaktuar apo për përpjekje për orientim politik nga lart poshtë. Prandaj shtyrja e konventës është domosdoshmëri, sepse ajo kishte me kriju një hapësirë të duhur që gara me qenë më e lirë, e pakushtzuar dhe përfaqësuese e vullnetit të bazës. PDK-s me që duhet një cikël liri drejtimi dhe një logjike e re qeverisje e brendshme, jo riciklim rolesh apo imponim preferencash. Rrjedhimisht, ky është momenti për me prodhu integritet politik, jo impresionet të skemave të vjetra. Vetëm kështu hapet rruga për një ndryshim substancial. Për ndryshe, me Memla, me Abelarda, me Orana, me Vlora, që e kanë në plak partinë, në kryet partisë, keni mi humb zgjedhjet 100% për Albin Kurtit, sigurt e keni.